Trupi bukur ulje në pesh dhe performans sportive. Kjo verë sill në fokus në të rinjve legjan palestrat. Aiseli është një vajzëre për të cilën forma trupore, prezantimi në plazh, nevoja për të veshur rroba sa më të holla, e mbi të gjitha për të ndjerë sa më femër, shesi zi dhe palestrën dhe fitnessin. Sipas saj, qyteti i Lezhës kishte nevojë për diçka të tillë. Përveç se bëhesh me forma më të mira, dobësohesh për të pasur një trup perfekt për në plazh, për në xhiro, për të veshur rroba më të holla, për të ndjerë femër mbi gjitha. Paksojmë edhe stresin, ndihemi më mirë në këtë ambient të komode. Këto ambientet janë edhe zakonisht komode. Si që shikoni, janë të pastra, janë eficiente, janë efektive. Është staf i kualifikuar, staf i shumë miqësor, që të bënë ndihesh si në shpintate. Kishte jashtë zakonisht nevojë për këtë element. Kjo është arrier. Për njerëzit që nuk kanë aktivitet të përditshëm, palestra është thelbësore për trupin dhe shëndetin e tyre. Stresi që krijohet në punën e përditshme si kuzhinier për të riun Arber Avdia mund të çlirohet në këto palestra, ndaj kjo përbën rrisinë e qytetit të Lezhës. Mendoj çdo njeri du të bëjë pak palestër, sidomos njerëz që nuk kanë aktivitet. Është shumë thelbësore. Nga që puna që bëjmë ndikon shumë tek stresi, largon energjitë negative, domethënë mendjes, dhe kur del nga palestër del më i shtirur. Po kjo palestër besoj se është një rrisi për kushtet që ofron dhe standardet që ka. Numri të rinjve dhe të rejave që kërkojnë të bëjnë palestër ka nisur të shtohet ndjeshëm, duke përfshirë ata që kanë nevojë të ulin peshën e trupit apo të tjerë që duan më tepër muskuj. Mungesa hapësirave për ushtrimin në natyrë dhe trendi për arritjen e trupit të bukur janë arsyet kryesore që sipas instruktorëve, të rinjt po u drejtojnë palestrave. Dikur ndoshta mund banin vrap në natyrë, po tani nuk ka më madhës vend për natyrë dhe është vetëm mundësi, domethënë është palestra dhe gjitha kushtet domethënë që ofron palestra janë shumë të mira për pesuot, ose për të rënë peshë, ose për të kryu një masë muskulare. Disa njerëz e kanë caktu me një pjesë ditë që vinë, dhe më thënë e kanë planifikuar me, dhe më thënë marrë me qëtësu të runin, dhe me bas të vidje dhe me i dhanë trupit, dhe më thënë për. Kras palestrave dhe salave të fitnessit, se fundi edhe saunat janë një tjetër element që ka gjetur treg në Lezhë, duke përbërë veçantinë e kësaj vere.